Pas suksesit të natës së parë, spektakli Këngëmoj rikthehet këtë të martë në tingujt e muzikës së Berati. Për rreth 2 orë, spektakli do të pushtohet nga ritmet beratase, që do të sillin arkivin e jashtëzakonshëm të muzikës popullore qytetare të kësaj krahine. Këngëtarët MNZ të momentit do të bëhen bashkë për të sjellë sërish emocionet dhe muzikën e zgjedhur. Këngët e Beratit janë prezente në gjitha ndejet tona të shtëpive, të familjeve, në përfesta, në përdasma, kështu që ne jemi rritur me këngët e bukura, popullore qytetare, jo vetëm të Beratit, por të gjitha trevave. Në realitet, për të interpretuar ato, kërkohet një impenjimi veçantë, për shkak se krimtaria muzikore e Beratit ka një specificitet të veçantë. Jam shumë e lumtur së pari që më ftuan të jem në natën e Beratit, ashtu sikur se nata e Përmetit, mendoj që janë dy qytete që kanë traditë, kulturë në muzikë dhe janë qytetet veçanta në muzikë dhe realisht ndihem e emocionuar. Është një emocion i paparë. Edhe me zi pres të këndoj, edhe më përgjithësi kam bërë shumë për mamin, kam kënduar këngë korçare edhe në rrjetet e mia sociale, po kësaj rate do këndoj për babin, Beratin. Ndryshe nga mbrëmjet e tjera, e veçanta e kësaj nate është prania e publikut. Pas një mungesi të gjatë për shkak të pandemisë, skena e Këngëmoj do t'i hap dyert për të gjithë dashamirësit e muzikës shqiptare, ndaj dhe për moderatoren Klea Huta është emocioni dyfisht. Kënë është një magji që me zje kam pritur që të ndodhë të Këngëmoj. Mbrëm për para se të flia, unë e si e gjithmonë ndërmën natën që do të prezentoj dhe vërtet që shumë emocion, më tepër kam dëshirë që t'ja lë publikut ta them në sallë, do më thënë atë që do përjetoj në moment, po që nga ka munguar pa fund. Për të mos e humbur këtë spektakl magjik dhe për të zbuluar surprizat e të ftuarit special, Këngëmoj ufton të andisht një sonte në ekranin e Vision Plus në orën 21.